Gjendet i pajet 62 vjeçari që vrau gruan e tij me thik ditën e njëjtë në Itali. 62 vjeçari Xhafer Uruçi u vet vra në burgun e Ternit e arrestuar të njëjtën pasi vrau në një shtëpi në qytetin e tij gruan 56 vjeçare Zenepe Uruçi. Burri dyshohet se ka varur veten me një çarçaf. Natën e së njëjtës dhe të premten ai është arrestuar nga policia me akuzën e vrasjes me dashje. A i ishte blokuar me njëherë pas krimit në të njëjtën shtëpi ku jetonte me gruan e ti. Xhafer Uruçi ishte i vetëm në një qeli nën vëzhgimin nga policia. Ka qenë një nga policët e burgut që e ka gjetur të vdekur në qeli. Kjo është ajo që del nga një rindërtim i parë i asaj që ka ndodhur. Në orët e para të mëngjesit, një nga oficerët që kishte bërë një kontroll, dëgjoj një zhurm dhe shkoj të shikonte të mërshuarin, por e gjeti pa shenja jete. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë.